Vjosa Osmani në Vatikan fton papën dhe bën thirrje për njohjen e Kosovës. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani zhvilloi një vizitë të rëndësishme në Vatikan ku u takua me Papa Leonin e 14 dhe me zyrtarë të tjerë të lartë të Selisë së Shenjtë. Gjatë takimit Osmani diskutoi fillimin e bashkëpunimit dhe shprehu shpresën se Selia e Shenjtë do të marrë një së shpejti vendimin që është shumë pritur për njohjen formale të Republikës së Kosovës. Në kuadër të vizitës, presidentja i drejtoi papës dhe një ftesë për të vizituar Kosovën. Ajo theksoi rëndësinë e avancimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Selisë së Shenjtë, duke cilësuar miqësinë historike ndërmjet dy vendeve si tu dhe hequr nga vlerat që i bashkojnë. Në frymën e festës Krishtlindjes, ndam dëshirat e përbashkëta për paqe e harmoni në gjithë botën, u shpreh Osmani. Megjithëse Vatikani nuk e njeh Kosovën, dy vendet mbajnë raporte diplomatike të qëndrueshme. Në janar 2024 Kosova hapi misionin e posaçëm në Vatikan, ndërsa në maj raportet u forcuan me emërimin e Luigi Biancos si nunc apostolik në Sloveni dhe delegat apostolik për Kosovën. Kjo është hera e parë që një delegat apostolik emërohet për Kosovën, që nga viti 2011 një vendim i mirë pritur nga Peshqia e Kosovës si sinjal pozitiv për vendin. Nunci apostolik është përfaqësues diplomatik më i lartë i Vatikanit në një shtet të caktuar dhe shërben si lidhje mes papës dhe kishës katolike lokale.